Mbrëmjen e 25 shkurtit në mynit të Gjermanis, shënuan fitore 8 shqiptar, njerin dërta ishte edhe kushtrim Tahirukaj, I cili tani po qëndron në Kosovë, ku edhe po stërvitet në palesrën Fight Factory. Ai ekskluzivisht për ATV tregoi vështirësitë që kishte ndaj kundështarit Gjeorgjan Nikak Vajava. Nat not u kundisha jam e tretë në boksin profesionist. Kundështari ka pas shumë provojë. Ashtu kon vështirësi me provojën e tij, me ditë ç'është më ndesh. Edhe e dyta u kon normal vështirësia e janë u kon me emocionet, më ditë më përballë. Po ashtu kushtrimi tregoi për emocionet që kishte atë natë para se të futej në ring. Emocionet e kanë nis ditë përpara, shumë ditë përpara. Jënë kone emocione që nuk mundam I përshkru, jënë kone emocione amë shumë pozitive, aqë ma shumë nga ka nërë neve vëllnet e motivacion gjatë stërvitjeve, po deshti I zoti ja dolem të gjithë që është duhet. Boksieri nga Deçani ka synime të qarta për të ardhmen. Ne kemi synime shumë të mdhaja, këtë sport e bëjt që 10 vjetë, që 2 vjetë jëmë hinë e boksin profesionist dhe do e epi maksimumin që herdo kur do të bona kampion botës kër I doli jëmë haqë I krasnë që. Krejt në fund 23 vjeqari zbuloj ekskluzivisht për ATV se kur do të jetë me që I ardhshëm. Për ndeshën e ardhme po kemi në maj, e kemi, po do të halonë nuk është e caktuar edhe do jetë apet një parameq po qëllimit I kemi në fund vitit shpresoj për kampionat Gjermanis Kur jemi të boksi, Kosovarët njëhen për aftësi të jashtëzakonshme që kanë, e kushtrim Tahirukaj është njëri ndër asetet e çmueshme që kemi në këtë sport.